Ju shpërthimet një pasnjeshme kanë ndodhur gjatë një tubimi për paqen dhe demokracinë në kryeqytetin turk Ankara, duke shkaktuar të paktën 30 viktima dhe mbi 126 të tjerë të lënduarit. Numri i viktimave është konfirmuar zyrtarisht nga Ministria e Brendshme, por mediat shkruajnë se ai mund të jetë edhe më i madh. Shpërtimet kanë ndodhur pranë stacionit kryesor të trenit në Turqi, ndërsa shoqata e transportit publik e mbante një tubim me qëllim ndalimin e konfliktit mes shtetit turk dhe partisë kurde, të njohur nga Ankaraja zyrtare si organizatë terroriste. Deri më tani askush nuk e ka marrë përsi për sulmin, por autoritetet turke dyshojnë se ai mund të jetë kryer nga terroristët kurd. Presidenti i vendit Recep Tayyip Erdogan anulloi të gjithë agjendën e tij, ndërsa dënoi sulmin duke cilësuar atë si një përpjekje për të shkatruar paqen dhe unitetin e vendit. Pavarësisht se kush janë autorët, ne jemi kundër këtyre akteve terroriste dhe do t'i luftojmë ato, shkruhet në deklaratën e publikuar në faqen e presidentit. Më herët ministri turk i brendshëm dhe ai i shëndetësisë mbajtën një takim urgjent me kryeministin Davutoglu për ta informuar këtë të fundit lidhur me sulmin terrorist. Kjo nuk është hera e parë që militantët kurd kryejnë akte të tilla në Turqi. Në muajin qershor gjatë një proteste pranë kufirit me Sirin, ndodhi një sulm kamikaz ku u shkaktuan të paktën 31 viktima. Ky shpërthim solli dhe përfshirjen e Turqisë në operacionet ajrore ushtarake mbi Siri.